Goditja nga Moskaja e protestave në mbështetje të udhëheqësit të opozitës Aleksej Navalni vazhdoi të martën pas vendimit të një gjykate ruse që e dënoi atë me 3 vjet e gjysmë burgim. Megjithëse i uli 10 muaj që kishte kaluar më parë në arrest shtëpie, gjykata deklaroi se Navalni kishte shkelur dënimin me kusht kur ishte në Gjermani për të shëruar nga helmimi me agjent nervor. Navalni thot se helmimi ishte një përpjekje e autoriteteve ruse për ta vrarë. Kremlini i ka mohuar këto pretendime, por zyrtarët amerikan thonë se çështja po shqyrtohet me ngutë dhe se mund të ndërmerren veprime pas një analize të thellësishme të aktiviteteve të Moskës në dritën e të dhënave të zbulimit. Ne do të shohim me shumë kujdes situatën e rënduar të drejtave të njerëzit në Rusi, sidomos po shohim se çfarë ndodhi me zotin Navalni, si u bën arrestimet në masë të atyre që dolën me guxim në rrugë pas arrestimit të tij. Dhe natyrisht do t'i kemi parasysh të gjitha këto kur të vendosim për kursin e dur politik. Por ndërsa Washingtoni po shqyrton kundër përgjigjen e mundshme, mbështetësit e kritikut të burgosur të Kremlinit po i kërkojnë Perëndimit të vendosë sanksione ndaj rrethit të ngushtë të Putinit. Kjo është domosdoshme, sepse vërtet ato mund të mos i ndryshojnë llogaritjet e Kremlinit, por nga ana tjetër, nëse Perëndimi nuk bën asgjë, kjo do të nënkuptonte se ne thjesht ankohemi publikisht, por në fakt nuk na intereson se çfarë bëni ju brenda kufive tuaj. Dënimi Navalnit ka të bëjë me një çështje mashtrimi financiar të vitit 2014, që Gjykata Evropiane të Drejtave të Njerëzit e ka deklaruar të paligjshme dhe të motivuar politikisht. Burgosja e Navalnit, thonë ekspertët, mund të rezultojë në një përpjekje të kotë për të dobësuar ndikimin e tij. Kur arrestuan, ai kishte publikuar videon për pallatin e Putinit, prandaj nuk kam asnjë dyshim se ai dhe organizata e tij ishin të përgatitur për dënimin e tij me 3 vjet e gjysmë burg. Arrestimi i Navalnit pas kthimit në Rusi bëri që mijëra njerëz të dilnin në rrugë. Demonstrimi më i madh i pakënaqësisë në Rusi prej shumë vitesh. Ekspertët thonë se dënimi i tij mund të arrisë forcën e kësaj lëvizjeje.